Balluku qenkërkish maja e ajsbergut. Spaku po i afrohet asaj që ai quan kryetari i opozitës shqiptare, bashkëshortja e tij që bredh e jep leksione në vendet arabe, ka pasur mandat arrest të tjera. Nuk ka qenë thjesht Spaku për të dërguar urdhrin e pezullimit. Kanë bastisur zyrat e lubisë deri në orën 2 të natës. Është marrë çdo gjë. Nuk ka se çfarë të prish më nga provat, se provat e ka Spaku. Por nuk është vetëm lubia. Hetime për nga agjencitë ndryshme ndërkombëtare për miliona që kanë një fytyrë në Kanada, Spiropalen. Rama rrethuar nga hajdut e kusar, por të gjithë e dinë, e keqja në Shqipëri ka vetëm një emër, Edvin Rama. Nuk mund të jetë Alibaba me 40 hajdut dhe Alibaba të jetë i qetë. Protestat po fillojnë dhe rriten. Do t'i duket lule Bullgaria, Rumania, apo ka frikën e Bangladeshit. Më shumë sot në Fokus.